nderuara motra, të nderuar vëllezër, i nderuar kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë, zoti Engelejta Libeja, të nderuara kandidate e Bashkisë Sfirë, zonja Erisenda Zotaj, të nderuara kandidate e Bashkisë Patosit, zonja Pramvera, të nderuar kryetari i Partisë Demokratike, të nderuar demokrat, të nderuar antar të Partisë Demokratike, të nderuar qytetar, të nderuar të majt, të nderuar motra dhe vëllezër Mallakastrios. Gjatë këtyre ditëve kam qenë në çdo cep të Mallakastrës dhe kam marrë vetëm mbështetje dhe mesazhin e fitores në 14 maj. Nga kjo sal, i përshëndes të gjithë dhe i falenderoj për mbështetjen që më kanë dhënë, jo vetëm në këtë fushat dhe që do na japin 14 maj, po i ka falenderuar dhe kam shprehur minjojen time të thellë për mbështetjen që më kanë dhënë në 2015 me pritshmërinë që ata të kishin te Agrongaplanaj për të rikthyer besimin, për të rikthyer punës në Mallakastër, ajo punë që ishte lënë në harres për vite e vite me radhë. E me që jemi në këtë sallë, vepra e fundit që kemi inauguruar para se të largohesha nga detyra ka qenë kjo kinema. Ju e mbani mend. Ju e mbani mend se si ka qenë. Ju e mbani mend se në çfarë karrike zhuleshim këtu. Ju e mbani mend se si ishte e shkatëruar. Por sot, miq, a është një sallë ku ne si qytetarë e meritonim shumë herët se sa 2019. E në gjitha të, nuk është e imja si vepër, është e juaja. Ju më dhatë besimin, unë ju aktheva besimin duke e bërë edhe këtë realitet. A ishte ty një premtim që unë e kësha bërë 2015? Sigurisht po, e ja ku jemi të paktën duke filluar nga këtu me një premtim të mbajtur. Unë ju falenderoj për mbështetjen që më keni dhënë. Ju falenderoj për bashkëpunimin që kemi pasur bashkë në 4 vjeçarin që kemi qeverisur. Ishte një kontrat që kemi lidhë së bashku. Ishte një kontrat që lidhëm për 4 vite dhe ishte një kontrat që do të vazhdonim edhe për te 4 vjeçarit. E mba një mandë të qytetë si ishte. E mba një mandë që në këtë qytetë nuk ishë as gjatë, nuk ishë as rrugë, as lagje të rekonstruktuara, as ndryqim, as vizim, madje as kontinier për mbeturinat nuk ishte. Ja ku jemi sot, mi të nderuar. Ky qytet, ti qyteti i është rikthyer digniteti. Por pse? Sepse ju besuat një njeri të punës dhe ai njeri ju riktheu ju besimin që patët e ka i. Kjo është kontrata që lidh qytetari me drejtusin e pushtetit vendor. Jam sot tu edhe t'jap llogari dhe t'ju kërkoj njëherë votën për ato që kam bërë. Nëse s'kam bërë asgjë për 4 vjeçarin e arshëm, do të thotë që unë jo vetëm që s'do t'isha sot tu, por edhe tek e tek, kur t'ju takoja në çdo vend që të ndesheshin për ballë njëri tjetrit, do t'a mbaja kokën ullur. A i njeri që ju i keni dhënë besimin dhe mban kokën ullur para jush, do të thotë që s'ka përmbush detyrimet dhe besimin që ata kanë pas të ty. Që që unë jam shot sot këtu, t'ju shikoj ju në sy të përballemi me të shkuarën, me 4 vjeçarin që mbyllëm në 2015 dhe 2019, t'ju a kërkoj votën pikë së pari një herë për ato 4 vite që kaluam bashkë dhe për këto 4 vite që do të vinë. E sigurisht që Mallakastra ka shumë probleme, ka shumë halle. Dhe ne jemi këtu për të filluar dhe për të vazhduar projektin që kemi lënë mes dhe për të përmbushur ato detyrime që kemi ndaj Mallakastriotëve. E para e preka dhe nuk do t'i rikthehem më, i rikthimin e atij institucioni në shërbim të qytetarëve. E dyta, ju dini që në Mallakastër në disa zona rurale akoma në 2023 nuk ka ujë të pishëm. Ky do të jetë prioritet i prioriteteve të Bashkisë Mallakastër për të çuar ujin në familjet e qytetarëve që akoma nuk e kanë. E cilët janë disa fshatra më problematik? Fshati Visok, fshati Drenov, Belishov, Panahor, Aranita, Skalej dhe fshatra tjera të cilët akoma në 2023 nuk kanë ujë. Po çfarë ka ndodhur? E mbani mend dhe po flas për pjesën e qytetit, po besoj edhe një pjesë e Drenovës janë këtu,
kemi ndërtuar depot në vendin e quajtur Shkamil Arashit, mos gaboj. Kemi ndërtuar depot 1000 metra kupshe për të shpërdar ujin për gjithë Drenovën, Belishovën, Thidhëshën, Visok dhe në Kalenjën, Panahora, Ranitas me vetë rrjedhje. Janë lekët nga taksa tuaja. A është një vepër që është bërë. E mbani mam në atë kohë fillon, thoshin, po jo, depot janë bërë me cilësi dobët, nuk mban nuje, ku diun, nga ato. Po mirë, kanë 4 vjetë. Nuk i kolauduan këto depo, ti provonin dhe nëse ishte e vërtet, ta fusnin burka kërë nga plane, me që kishte abuzuar me fondet tuaja, jo, janë mashtrimet e tyre. Ato depo janë bërë me cilësin e dur, janë bërë ashtu si duhet, janë bërë në lartësinë e dur për të quar ujë në këto fshatra. Po çfarë donin ta? Thjesht, projektin që ne kishim lënë gati të vazhdonin shpërndarjen në çdo lagje të fshatit Drenov, në çdo lagje të fshatit Berishov, në çdo lagje të fshatit Visok, e me radh, që këta qytetarë sot pinin ujë. Asnjë gjë nuk kanë bërë. E ky do të jetë prioritet, ai projekt do të dali nga plurat i Gazan në arshivën e bashkisë Ballakastër dhe do të bëhet realitet. Miq të nderuar e ju banorë të njësisë Aranitasit, e mbani mend shkollën e Panahorit si ishte. E një shkollë ku fëmijët në dimër do të mbanin çadrën brenda në klasë. Po pse ajo shkollë në atë gjendje për vite e vite me radhë? Falë, pa përgjeshmëris, tha si kryetari për komune që drejtoj atë bashki dhe nuk kam gjetë as projekt. Po si mund vi një investim kur ti si njësi administrative nuk e projektin? E qëfar bëm ne? Bëm projektin dhe e rikthyem, e ndërtuem nga themeljat atë shkollë dhe e kemi bërë një model dhe një shkollë nga më të mirat Ballakastër dhe jo vetëm për Panahorin. Por me një projekt më të gjerë që ajo të mbledhi edhe zonat për rreth, mund mbledhin Ngraçanin, Cfirin, Metohun dhe Kalenjën, sepse e ka të kapacitet me kushtet bashkohore si një shkollë evropiane. Ja ku është një vetë. Vëllëndit të veçan do të ketë edhe biznesi, vogël dhe i mesëm, para aqë sa ky biznes ka ngellë tu, sepse që penat mbyllura shohim në çdo ditë, shohim jepet me qira, apo shitet sepse ka nikur dhe i ka mbyllur. Por ne çfarë mund bëjmë për t'i mbajtur hapur, për t'i stimuluar? E sigurisht do të kemi një bashkëpunim të ngushtë me ta, pa e rënduar me taksat e tarifat cilat ata e kanë të papërballueshme, por duke bashkëpunuar me ta që të gjejmë gjuhën e përbashkët, që ata të kenë mundësi të vazhdojnë biznesin e tyre dhe ne të marrim ato pak të ardhura, por t'i rikthejmë në punë aty ku ata jetojnë dhe kanë aktivitetin e tyre. Programi i qeverisjes për 4 vjeçarin e ardhshëm do të vazhdoj dhe ne në vëmendjet tonë do të jenë të rinjtë, do të jetë mosha e tre, do të jenë gjitha shtresat të nevojë, të cilët do të kenë vëmendjen e duhur për nga pushteti vendor. Të rinj do të ketë më shumë ambiente sportive, edhe pse ju mbani mend që këtu nuk ishte asnjë ambient sportiv. Sot kemi një kompleks sportiv i cili shërben për moshat e reja e deri tek ekipi i parë i Bylysit, të cilët stërviten dhe pse jo nesër të jenë talent të cilët konkurrojnë për ekipin tonë të Bylysit apo për ekipe të elitës shqiptare dhe në ekipet evropiane. Ne do të vazhdojmë të kujdesemi për sportin, do të vazhdojmë kujdesemi për ekipet zinxhir dhe si premtim sportdashve ju them se edhe stadiumi Dushmuça do të jetë në vëmendje dhe do të rikonstruktohet, do të jetë një stadium me ato përmasa që duhet dhe me kushtet e dura që të ketë identitetin e vetë si qytet. Ruajta e trashëgiminisë kulturore. Ne kemi shumë festa në Ballakastër, kemi shumë kemi turizmin, kemi Bylysin, kemi Nikajen, kemi pika tjera turistike, kemi zonë ku mund të zhvillojmë turizmin dhe
duhet të punojnë dhe nga bashkia Mallakastër do të ketë vëmendjen e duhur. Do të kenë vëmendjen e duhur pika turistike, ta zhvillojmë atë, t'ju gjendemi duke ju afruar sa më afër me infrastrukturë rrugore dhe me gjitha kushtet ja do duhen, por edhe festa tona të kohës, të historisë, që nga Rapo e Kali, e nga festat e luftës nacional-shqiptare, e deri tek festat fetare dhe gjitha, ashtu si që kemi bërë gjithë bashkuar dhe i kemi festuar të gjithë bashkë, duke pas vëmendjen e pushtetit vendor dhe pandasi, si që kam bërë këto 4 vite, ashtu do të kemi gjithë bashkë, ti festojmë bashkë, se ato janë festat tona, miqë, janë festat e Mallakastrës, dhe ne do t'i festojmë gjithë bashkë. Unë edhe njerë ju falenderoj, ju uroj gjithë të mirat, ju falenderoj për mbështetjen që më kanë dhënë, ju falenderoj për mbështetjen që do m'jepni, dhe ju premtoj që nuk do t'ju zhgënjej, po do t'jem me ju gjatë gjithë 4 vjeçarit, duke ju shpëtuar ju. Faleminderit, dhe tani ja jap fjalën miku tonë. Shkoj para jush mikun ton, Mallakastrëtin ton, njeriun i cili gjatë këtyre kohëve ka qenë pranë nesh gjatë gjithë kohës dhe ka qenë bashkë me ne. Për ju këtu në para jush, zotë Jengeleda Libera.